turistët dhe për këtë shkojnë në agroturizma dhe në gjithë botën. Nuk shkojnë për të pa e, hotele me gjama, se hotele me gjama i shofin në vëndet të tyre i shofin në Tiran, ose në Durrës, për jo këtu. Në mbyllje, duhet i them gjithë dhe që e, sidomos për ata që janë më tri, të të mendosh të largohesh është legjitime, të mendosh të qash detin edhe të shofësh për tej, edhe të arrish për dy orë, për tre orë, aty ku është uh, zhvillimi dhe pasuria më e madhe e Europës apo e botës, është legjitime. Të gjitha vëndet e kanë galuar këtë histori. Ne jemi në fund të, të kësaj radhe, sepse Historia jo në që tjilë. Por, sot, nuk është si që ishte dje. Deri dje. Sot, janë mundësit këtu. Sidomos për ata që kanë një shpi të vjetër, sa do të rënuar në fshatë. Ose, që kanë një tokë në fshatë. është një mundësit reale, për ta këtu një pasuri, dhe për të fituar dy fishin, tre fishin, pes fishin, e asa që fitohet me punë atje, të punosh për dikët tjetër atje. është fare i thjesht e kuacionit. Dhe këtu nuk është më fjala ime dhe, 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 dhe fjala jonë, këtu e në faktet janë shumë bujtë konkret.